Ndihmës sekretari amerikan i shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike Wes Mitchell mbërrin për një vizitë dy ditore sot në Kosovë, në të cilën do takohet me presidentin Hashim Thaçi dhe kryeministrin Ramush Haradinaj, si dhe me përfaqësues të tjerë politik dhe shoqërisë civile. Gjatë kësaj vizite Mitchell pritet të riafirmojë lidhjet e ngushta mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe do të inkurajojë qeverinë e Kosovës që të bëjë përparim në dialogun me Serbinë, në forcimin e sundimit të ligjit, në ngritjen e rritjes ekonomike dhe tek kalimin e sfidave rajonale, në dobi të stabilitetit dhe integrimit perëndimor. Wes Mitchell mori postin e ndihmës sekretarit të shtetit më 12 janar 2017 dhe ish përgjigjës për marrëdhënie diplomatike me 50 vende në Europë dhe Eurazi, NATO-n, BE-n dhe OSBE-n. Është autori shumë artikujve dhe raporteve mbi marrëdhënie transatlantike dhe sigurinë ndërkombëtare.